Këto radhë të gjata për të pajisur me kartën e shëndetit nuk do të ekzistojnë më. Kjo fal këtyre aparaturave elektronike të vendosura nga Fondi Sigurimit të Detyrueshëm të Kujdesit Shëndetësor në hyrjet e çdo qendre shëndetësore në të gjithë vendin. Duke filluar nga data 15, është bërë mundur marrja e kartës shëndetit online, pra duke eliminuar të gjitha ato ecejaket e qytetarëve për të shkuar për të pajisur me dokumenta shtesë të Institutit Sigurimeve Shoqërore, të Drejtoria e Tatimeve, të Zyrat e Punës, të Shërbimit Kombëtar i Punësimit dhe në disa institucione të tjera, dokumentat të cilat nevojiteshin më përpara për të pajisur me kartën e shëndetit. Ndërsa sot bëhet e mundur që vetëm duke paraqitur kartën e identitetit, hidhet në sistem numri i ID-s dhe web servisi i ndërtuar nga Fondi i Sigurimit të Kujdesit Shëndetësor lidhet nëpërmjet akshit me web serviset e gjithë këtyre institucioneve dhe në mënyrë online bëhet e mundur pajisja e qytetarit me kartë shëndetit. Mënyrën se si qytetarët mund të pajisen me kartën e shëndetit e shpjegon specialisti i IT-s pranë Fondit të Sigurimit të Detyrueshëm të Kujdesit Shëndetësor Aleksandër Llano. Pasi jemi loguar të gjenerimi kartës së shëndetit, sistemi vetë na pyet nëse do të përdoren të dhënat tona që ne i kemi regjistruar paraprakisht përmjet kartës së identitetit, të përdoren të dhënat tona për të gjeneruar kartën e shëndetit. Atëherë ne e pranojmë dhe i themi përdor të dhënat tona për të gjeneruar kartën e shëndetit. Karta e shëndetit është gati për të printuar. Japim printo. Pasi u printua karta e shëndetit, ne kemi këtë format të cilin mund ta përdorim në të gjitha institucionet, bashkëngjitur me kartën e identitetit është i vlefshëm për të marrë shërbim në çdo institucion ku paraqitet ky dokument. Qytetarët mund të pajisen me kartën e shëndetit edhe online. Në prezantimin e këtij projekti ishte i pranishëm edhe kryeministri Edi Rama.